Unë vetë shumë mirë për Nina, pedite sport, ekipa shumë mirë më ka prit, treneri, lojtarë të ketë, më kam prit shumë mirë, për mua është shumë knaqësi më konë këto e me lujtë për konë tonë. Po, une dame e këmë pasë kry me lujtë për Dardanet, amë tash për ndo ka ardhë koha për me lujtë për Dardanet, edhe për mua që si thashë në bandë krenarë, me vesh teshat e komtarët edhe me lujtë për këtë qëtetë. Së tërvitet jëmë konë shumë të mirë, ditën parë ka pëlqy shumë që treneri më ka kalëzu filozofien, që është planit tina, tani në trening kemi provu me lujtë kështo, tani në ditë në dytë më gjesë kemi pas pak gjim me trenerin tjetër, pak më forcu, e ta është apet në mas dite, në treningin dytë, kemi provu me bo plan e trenerit, e shumë mirë. Po, San Marino është një ekip dvogër, amu në fundit është një loj, të ditë ekipet provojnë me dhanë maksimumin, na e këshirë mi vetëm, na provojnë me dhanë maksimumin, tani kur të lujmë, fitore me dhanë. Po, Dardanet vetë di që fansat në mungojnë në stadion, është shumë fështirë për neve se fansat janë motivimi jonë, edhe ishalla mi këshyrin këtë lojnë para televizorit.